Mirë më të ndëruar shikues për ndesh një edicion e lajmeve të orës nëndë këtu në RTK. Këtë edicion lajme është e njësim me një informacion nga rajoni. Të pak të 26 persona raportohet se kanë mbetur të vdekur si pasoj e një aksidentit të rëndë që ndodhi në orët e para të Mëngjesit në autostradën e strumës në Bulgari. Në mesin e viktimave raportohet se janë edhe 12 fëmi. Si pas raportimeve të medjeve bulgare, autobusi që po uhton të nga Turqia drejt Macedonisë e Veriut u përshi nga flakët. Shtatë personat të tjerë me lëndime të rënda janë dërguar në spitalin e Sofjes. Medjet nga Macedonia e Veriut raportojnë se viktimat janë nga kjo shtetë dhe se Kryeministri Macedonisë Zoran Zaev, zëvend Kryeministri Bujar Osmani dhe Ministri Shëndecis Venko Filipqe kanë arritur në Bulgarië. Ministria e punëve të jashme e Shqipëris, Olta Gjaka, reagoj pas aksidentit që ndodhi në Bulgari, ku një autobus u përplas dhe mori flakë duke u amar jetën 26 personave. Ajo deklaroj se 25 të vdekur janë shqiptarë të Macedonisë Veriut, ndërsa u shprehi në ngushlime familjarve. Dhimbje e madhe për 25 jetët e humbura të shqiptarëve nga Macedonia Veriut në aksidentin tragjik në Bulgari. Shqipria është pra në Macedonisë Veriut dhe popullit të saj në këtë moment të vështirë, shkroj Gjaqka. Presidenti Aviosa Osmani sot do takot me Kryeministrin e Kanadas Justin Trudeau dhe me guvernatorën e përgjithshmet Kanadas Mary Simon ka njoftuar presidenca. Në të dy të takimet, presidentja Osmani do t'i njoftoj bashkëbise duesit për të arriturat e Kosovës dhe në të njëtën ko do t'i shqyrtoj mundësit për rritje të bashkëpunimit në fushat të interesit të dy anëshëm. Si pas presidentës Osmani, takimet me lidershipin e Kanadas janë mundësi mirë për rikonfirmim të mardhënjeve të shkëqyëshme me shtetin Kanadas, si kurse edhe për të hapu shtigjet të reja bashkëpunimi. Kryeministri Albin Kurti ka shkuar në Austri për vizi dyritore, ku sot gjatë ditës pritë të takot edhe me kancelarin Austriak, Aleksandr Shaldemberg. Në një konferencë në Vjenë, Kryeministri Kurti ka kërkuar liberalizimin e vizave për Kosovarët, nërka që marveshje në Washingtonit e ka cilësuar si tentim për të arritur marveshje. Liberalizimi i vizave duhet të ndodhë vitin e ardhshëm. Kështu tha kryeministri i vendit Albin Kurti në diskutimin me temën në Kosova, një rrezë shpresë për demokracinë e Evropën juglindore, të organizuar nga Instituti Karl Renner në Vjenë. Bëj duhet të liberalizoj përfundimisht vizat për qytetarët e Kosovës të ngritë kufizimin e vizave për qytetarët dhe tjetra që unë besoj se duhet të Bëhet? Kryeministri Kurti ka komentuar edhe marveshja në Washingtonin dërmjet Kosovës dhe Serbis, ku ka thënë se kjo marveshja më shumë ishte tentim për marveshja të shpejt se sa ndim për ecin për para të Kosovës dhe Serbis. Ka atë shumë elementën atë marveshja, nuk po thëmë se se cili nga këto elemente nuk është i mirë, si që është njohja reciproke me Izraelin, që është e pika e fundit dhe është implementuar është pozitive, por prapë më duhet të thëmë se këllaj zotimi unilateral në mes Kosovës dhe Serbis vitin e kaluar ishte shumë më shumë lavizje taktike e administratës para prake Gjatë vizitës zyrtare dy ditore në Austri, Kryeministri Kurti do të zhvilloj të akeme kancelarin e Austris, Aleksandr Schellenberg, me të cilin do të diskutoj për mardhënjet mes Kosovës dhe Austris dhe mënyrat e fuqizimit të tyre ndërmjet rritjes të bashkëpunimit në fushat me interes të përbashkët. Ndërsa gjatë ditës, Kurti është takuar me nërmjetës Evropian për dialogu në Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, me të cilin kam biseduar për procesin e dialogut. Kuvendi Kosovës do t'i vazhdoj edhe sot punimet e seancës plenare të njësur të ejnëtën e javës e kaluar për t'i shqyrtuar raportët gjetore të institucionave të pavarura dhe me pikat e tjera të mbetura të rendit të ditës. Dje me 64 vota për as një kunder dhe as një abstenim, kuvendi vendosi për ulljen e pagës auditorit të përgjithshëm për 1.000 euro. Ndër pika tjera ishte edhe shqyrtimi raportit vjetor të Agencis Kunder Korupcionit për vitin 2020 dhe shqyrtimi i raportit vjetor të auditimit të bugjetit të Kosovës për vitin 2020. Ndërka që pika 22, Shqyrtimi i raportit vjetor të zyrës e regulatorit për energji për vitin 2020 ka përplasur deputetet pozit e opozit, pik e cila mbeti pa votuar në munges kuarumit. E Komisioni ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve për antar të bordit të Radio Televizionit të Kosovës i ka paraqitur Kuvendit të Kosovës një listë me 16 emra, për i të cilëve ka rekomanduar që 8 prej tyre të votohen katër të jenë të gjinisë femërore. Po ashtu, Komisioni Ad Hoc i ka propozuar kuvendit të Kosovës dy kandidat nga radhët e komunitetit serbë. Zgjedja e antarve të bordit të radio-televizionit të Kosovës bët me votim të fshek dhe mandati antarve bët me shërt. Katër antar të bordit të rëtëkës do të emrohen me mandat dy vjeqar, dy me mandat tre vjeqar dhe tre antar me mandat katër vjeqar është ta në dhomate specializuare në haqë pritë të vazhdoj edhe sot gjukimin da i shpjestarit e uqëkës Sali Mustafa. Në seancën e sot me, dëshmin e ti do të vazhdoj dëshmitarit tëtë i cili tregoj për zhvarimin e një trupi, për të cilin tha se i kështë duart dhe këmbët të thy era. Ky dëshmitar do të merët në pyetje nga avokati i Sali Mustafas. Të ndërrua shiku e si shte kjo e të rapër të edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e orës njëm vjetë. Deryater, miru pafshim.